punimet në blokun e pallateve Henrik Laca, këtu në Sarreq, në qendër të qytetit të Shkodrës. Është një ndër bloqe që ka pasur një nevojë të domosdoshme për të gjithë infrastrukturën, nën toksore, por edhe sistemimin. Kështu, me një fond të alokuar nga buxheti i on, nga paratë që mbledhim nga të gjithë qytetarët e Shkodrës, po kontribojmë me një vlerë prej rreth 10 milion lekë është të reja, 100 milion lekë, për të investuar në të gjithë infrastrukturën nën toksore, që përfshin kanalizimin e ujërave të zeza, sistemimin e tyre, pusetat për kace, kanalizimin e ujërave të bardha, dhe të gjithë pastaj pjesën e infrastrukturës mbi toksore, duke u kujdesur që të ketë vende të përshtatshme për sa kohë që jemi në një blok pallatesh, për pushimin me stola, me ndriçim rrugor, por edhe me gjelbret. Ne bëjmë të mundur që të investojmë tek bloqet e pallateve sepse kemi gjykuar që ndikojmë direkt në jetën e banorëve të qytetit të Shkodrës. Janë mbi rreth 100 familje që do të përfitojnë direkt nga ky investim, por jo vetëm. Pas pallateve, pjesa sikurse e shihni është tërësisht e dëmtuar, ajo i shtohet pjesës urbane të qytetit të Shkodrës me infrastrukturën e plotë për shërbime, për nga ana tjetër, edhe i bashkëngjitet zonën urbane duke kanë një zonë atraktive, aq më tepër që ndodhemi në qytetin e Shkodrës. Për kohën që do të punojmë, do të kërkoj ndjesë të gjithë banorëve sepse do të na duhet të lehtësojmë komunikimin dhe të bëjmë kundër që investimi të kryhet sa më shpejt. Kontraktori po punon me ritëm dhe besoj që brenda fatave të kontratës ne do të realizojmë një investim të shumë pritur në lagjen numër 5 të qytetit të Shkodrës.